Miq të faqes tonë, ju përshëndesim. Seti që do ju prezantoj tani është një set në vlerën 500.000 lekë. Ky set përmban krevatin Eco 4S, një krevat i cili na vjen me 4 syrtare, me lëkundje dhe pjesa e përparme me ulje ngritje. Vjen i kompletuar me veshje anësore, me dyshek dhe me tylin bashkë me hekurin e vet. Përmban karrocën viola, e cila gjendet në këtë ngjyrën e zezë, shumë të lezetshme të kombinuar me ngjyrën gold dhe ngjyra gri me skeletin silver. Seti përmban edhe elemente të tjera të nevojshme, siç janë govata e bebit nga Momo me katër elemente, me govatën, kovën, enën e ujit dhe një rrjet për mbështetjen e bebit. Koshin e maternitetit përmban një batanije sipas kësaj stine, një kostum me 8 elemente, e cila përmban tutin, tut bluz, body, kapuç, dorez bushor, pra një veshje e plot dhe një peshqir 100% pambuku. I gjithë seti është në ofertë 500.000 lekë dhe ju mund të bëni organizimin ose kombinimin tuaj. Ju ftojmë të na shkruani. Faleminderit.